Martohet ish Misi Shqiptar publikohen pamjen nga Dasma Luksoze, një nga vajzat më të bukura të ekranit shqiptar, modelja njohur Diana Avdiu i ka dhënë fund të beqarisë, ajo ka shkëlqyer me fustanin e nusërisë në dasmën e saj e cila u zhvillua në kushte mjaft luksoze. Kujtojmë që Diana filloi karrierën e saj si modele në moshën 15 vjeçare dhe qysh atëherë ka qenë pjesë e kopertinave të revistave me Z të modës në Europë dhe vitet e fundit ka qenë prezente në pasarelat e New Yorkut Fashion Week. Avdiu, pasi u kurorzua Misi e Kosovës në 21 qershor 2012, mori pjesë më njëherë në konkursin Miss Univers që u mbajt në dhjetor të vitit 2012 në Las Vegas. Ajo aty fitoi çmimin Miss Fotogenik Univers, konkuruesja më fotogenike.